Moti ekstrem po shkatron prodhimet bujqësore në Itali. Shoqata e fermerëve, Col Diretti, thotë se 6 nga 10 dardha janë dëmtuar si pasojë përmbytjeve, breshjeve, temperaturave të larta rekord dhe insekteve. Me rendimentin e dardhës në Itali me 63% në krahasim me vitin e kaluar, oferta e përgjithshme në Europë ka rënë me 13%, edhe pse prodhimi i dardhës në Francë ka rënë me 23%. Gjithashtu edhe prodhimi i rrushit, shelqinve, kajsive, domateve dhe patëllxhanëve në Itali ka regjistruar humbje për shkak të klimës. Por fermerët e frutave nuk janë të vetmi të prekur nga tekat e motit. Prodhimi i grurit dhe qumshtit është ulur me 10%, ndërsa prodhimi i rrushit përver me 14% krahasuar me vitin 2022. Prodhimi i mjaltit ka rënë në një rekord prej 70%, pasi bletët janë shumë të lodhura nga nxehtësia për të pjalmuar bimët, thotë shoqata. Fermerët po përdorin teknologji të tilla si dronët dhe satelitët për të kursyer ujin që të përballojnë ndryshimet klimatike. Ky ka qenë një vit i vështirë për Italinë. Në maj, Emilia-Romagna, një rajon i rëndësishëm i bujqësisë dhe sidomos prodhimit të frutave, u godit nga përmbytjet shkatruese që morën jetën e 15 personave. Muajin e kaluar, vendi arriti afër rekordit të tij më të lartë të temperaturës, ndërsa valët e të nxehtit përfshin mes dheun dhe shkaktuan zjarre vdekje prurse, sidomos në Sicili. Nga ana tjetër, Lombardia në veri të Italisë u godit nga breshuri. Por kjo situatë nuk është vetëm në Itali. Në fillim të këtij viti, konsumatorët në Mbretërinë e Bashkuar u përballën me raftet e frutave dhe perimeve të boshatisura dhe çmimet e larta, pasi moti i Pazakontë preu prodhimin në Spanjë dhe Marok. Rritja e kostove të energjisë dhe burokracia e Brexit kontribuan në këto mungesa. Në Korrik, gati gjysma e Bashkimit Evropian u ekspozuan ndaj thatësirës, duke nxitur frikën e mëtejshme për prodhimin dhe çmimet e ushqimeve.